Pas parlamentit, kretari i pëdës Lurë Zimbasha kanë zhvilluar një mbledhje me aleatët e ti. Në fund të takimit, a i është shpreur për nisje në një revolte populore. Kushti i ndaljes së protestave si pas bashës do tjetë largimi i ramës nga qeveria. Vendi por është ketë drejt autoritarizmit dhe diktaturës. Edi Rama ka ta një një parlament privat për të shkatruar interesat komtare, ka ndërtuar një qeveri private për të vjedhur qytetarët, ka ndërtuar një shtetë privat për të dhunuar qytetarët. Opozita është të vendosur të japë fund krizës politike dhe ekonomike ku është vendi. Pra ndaj në përgjigje të mira mesajëve dhe duke të gjuar zërin e qytetarëve, ne vendosëm të udheqim revoltën e qytetarëve me protesta populore deri në rëzimin e Edi Ramës. Sa i përket ditës së nisjes e protestës, Basha deklaroi se vendimi do të merret nga Këshilli Kombëtar, i cili do të mblidhet të shtunën. Ditën e shtunë Partia Demokratike do të mbledh Këshillin Kombëtar për të përcaktuar ditën e nisjes protestave popullore dhe secila prej partive anëtare të koalicionit të opozitës bashkuar, përfaqësuesit parlamentar të cilëve dhe përfajsut e tjerë, po kështu do të mledin forumet e tyre, do të vendosin dhe do të komunikojmë shumë shpet nisjen e protestave popullore si pas vendimit që kemi marrë. Po ashtu, drejtuesit e pëdës prit e të zhvilloj një takim ku do të vendosen dhe marrë dhe njët me parlamentin.